Na e dim që ti e shumë i smut, nuk e mohojmë këtë fakt se krejt njerëz me te ja kanë ismu tut. Ja kin ismu boj rezikshëm për rat, familje dhe shoshni. Njerëz po folin, po thojnë që në të tri batrand ja kin ismu gji. Po thojnë për ty që ja kin ismu fol vet me veti. Ha, ty jabre më zbaj gore që somër kështu i shkreti. Paj, që një kod gat, po mdoket prisi që u le. I doket që ton kohë nuk a i fol dikush të veshi. Po le, se ka dhe mazi, kjo me ndon që qaj njerë që i fol është ahi. Ja, më se shpjatnon. Po po, krejti kanë thonë, qa ki, shumë kesh u puna. Duna me lirë me shu dhe në institut. Duna me izolu për juve, hajde ko, mosu tut, mosu dut. Na e na doktora, ti e pacient. Diagnoza është që ti t'ka një moment. Ti e pacient, na e na doktora. Më zjat, më sraj, se u bune hora. Jaranit, ti ki mbrojt, upsën fal, ti ki lujt. Unë e ta kum gjujt e ti apet sa apet s'ki mujt. Me mujt jaranit, ti e beautiful mind. Ti e insane, but mind to find to say. Se ti e hajnë, si ti baklejnë, si ti shumë lejnë. Ti bëllë shumë fore, për s'pë ti blejnë. Ti poram, po për ti gjejnë, teorit e tuja mos po vlejnë. Trutondin qërsh ty t'ukullu e kinjonin qërsh ty t'patrullu. Se ti ki kapitullu, e ty kapitullu t'o ka bëtu. Ti ki fillu, mu trullu, ty trillu, që ti ki fillu këtë gur. Mu rrotullu, po ti si ki fillu, në kom fillu, a ki arru. Cilu, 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 Kurzhovi shkesh trunin dy ta testu, pës pëta gjej. Na e na doktora, ti e pacient. Diagnoza është që ti t'ka një moment. Ti e pacient, na e na doktora. Më zjet, më sraj, se u bune hora. Jaranit, a e din për shkat kena mshel në këtë vend. Jaranit, jaran t'kena për kena mshel se e boj trend. Ti ki probleme psichike, sende që pjetu shë e ka i bëndë gabime logike. Leqë e ka folk palidhe për dhe e ka vjedh na fike. Ti lëp, unë t'jepi, s'kem nevoj mu fjallos na. Qa si kom sa dush në nuk sos na. Për persona si ti përsos na ndik omni her. Qa si lëm që i bënti, që i dënti. Qe une ku e kom një tat omni her. Se sonom e kopjom ti, se sjom ti, se ti je rom në rëni. Qa po thush që ndigom ti, ti po thush rëzomni. Që omni, që omni, shër omni. Kjon omni, pështë omni. Na e na doktora, ti e pacient. Diagnoza është që ti t'ka një moment. Ti e pacient, na e na doktora. Më zjet, më sraj, se u bune hora. E di jaranit, e di që t'ka kop dhe nërvoz. Po hajt më standin se dhe i nesër a haran se ti ki skleroz. Sjeti mbi oz, ti e si mbi doz. Pipi po t'jep të hopa, s'to me to me loz. Në sipin me regu, ka me t'kalu edhe sjeti i qartë. Se e pacient këtë repart, e na e na këtu me t'jep repart. Si terapit fundi, dush mi përbi fjallët e fundi. Që i kom di, që i ki thonë ti dej sa jo koni di t'u lujt me dofmi. E qa kom thonë? S'di shka, di shka me praktiku, di shka patale. Thojshe, i bëj shë do fjallë, ashtë i shë do mentale. Ka doli aronit, ka doli se irdhan përfundim shtoria. S'pas ka bote roli, po ti pas ke pasuja patale. Lindime, tela dhe shregullime, serioze mentale.